Kandidata për deputete I qarkut Durrës për Partinë Socialiste Keida Ferra ka votuar ditën e sotme në ambientet e shkollës nënvjeçare Jusuf Puka. Pas votimit, së bashku me ftesën që qytetarët I drejtojnë qendrave të votimit për ta ushtruar këtë të drejtë, ka uruar që zgjedhja e tyre në këtë ditë të jetë vazhdimësia. Sa po votova bashkë me familjen time, I ftoj të gjithë bashkëqytetarët e mi dursak të përdorin sot të mjetin e vetëm të duhur dhe demokratik që është vota që përcakton të ardhmen e tyre. Uroj që si kjo ditë me diell, të jetë e qartë mendja gjithë secilit prej nesh dhe të gjithë bashkëqytetarëve që të zgjedhin të vazhdojmë në rrugën e nisur. Keida Ferra është renditur e 11-ta në listën e qarkut Durrës dhe është bërë pjesë e saj duke aplikuar në platformën deputeti që duam.